është rihapur tregu i kafshëve pas 4 muajsh, pasi me vendim të Agjencionit të Ushqimit dhe Veterinarisë, Drejtoria Bujqësisë në Gjilan mbylli të gjitha tregjet e kafshëve për shkak të sëmundjes gungore të lëkurës tek lopët. Hapja e tregut mblodhi 10 fermer shitës e blerës të lopëve për të parë nga afër gjendjen e kafshëve, çmimet dhe cilësinë. Një muaj më parë është bërë vaksionimi i të gjitha lopëve në rajonin e Gjilanit dhe fshatrat përreth. Dhe pasi faza e inkubimit të virusit përfundon pas 2 javë, Drejtoria e Bujqësisë mori dritën e gjelbër për hapjen e tregjeve. Rihapja e tregut për shitësit u cilësua shumë e rëndësishme, pasi shumica nga ta mbijetojnë nga kjo tregti, ndërsa blerësit u shprehen ende të pasigurt me gjendjen shëndetësore të lopëve dhe ishin skeptik në ushqyerjen me mish lope. Bajram Kryeziu, blerës dhe shitës i lovëve, ka thënë se në fshatin Rogoqis, megjithse është afër kufirit, nuk ka pasur raste të shumta të diagnostifikuara me virus, por megjithatë, vaksinimi është bërë dhe lopët janë të gatshme për treg. Në fshatin Rogoqis ja 3 muaj ditë i kena vaksinuar dhe në rregull se na jena vaksin gat kufinit atje, edhe pesa mirë kena kapërcis të nas ka pas kur një farë smuje. Po janë të gatshme në pazar me dalë gjithë, sa asko, asë mujtë, në asko, kur gjo. Ndërkash, si pas Ametit, kasap nga Karaqeva, rihapja e tregut ka rikthyer punën edhe në profesionin e ti, pasi me të mban familjen shtatantarëshe. Dekja kumë, se me qëta i majtë minë, veti shtatë, ja. Me qëta është mirë bu që o qelë, a mirë është që o qelën, për neve është mas mirë, dhe. Se na jemi për në zarë, i fjallë shle, me nëzërë një cenë, unë i majë familje me qëta. Në treg kishte mjaftueshëm tregtarë dhe të interesuarit nuk mungonin, me gjitha të shumica nga mishterinë kërkonin siguri, pasi virusi fundit i lopëve dhe mbyllja e tregut për 4 muaj kishte humbur besimin dhe zbehu relacionin shitës blerës. Dikush u ankua edhe tek tregtarët, që sipasi kjo pauzë kishte krijuar pavendosmëri në çmime dhe oferta nga shitësit, ndërsa për cilësinë dhe sigurinë e lopëve frikën e ka tek prejardhja e tyre. Po jas, si shtu shit kur gjon, as si që ndu ditë sa mi mojtë, ka hu pra një qeveria ketë mu, që 3 mujtë ditë ashtë so pa, pa tu që 4, mos si që ndu ditë as gjinjë është ka mu. Pa i mes me pru për Serbijës, jënë sigur ta. A mo që ato që i bibin për Serbijës, ato nuk jënë, se i Serbija veti infekton edhe i në qëtë për në Kosovë. Në periudhën sa tregjet ishin të mbyllura, ka qenë ndaluar edhe bartja lopëve nga ferma në fermë dhe çdo lëvizje tyre. Drejtori Bujqësisë në komunën e Gjilanit, Ramiz Ramadani, dje për televizionin ton deklaroi se një muaj më parë janë vaksionuar të gjitha lopët nëpër ferma dhe tek blegtorët të cilët miren me rritjen dhe shitjen e lopëve. Sipas tij, pas kontrollave në kafsh dhe konstatimit të kompetentëve se faza e inkubimit të virusit përfundon pas 2 javëve, është marrë vendim në bashkëpunim me Agjencionin e Ushqimit dhe Veterinarisë për hapjen e tregjeve dhe lëvizjes së kafshëve.